dhe shoqëria kulturore artistike Zëri Llapushës. Me pikat, këngët 20 vjet por ankon toka, diell e han, ikunata dhe vjendita si dhe vallja festive në koreografin e Shpërblimi i parë që i jepet për mirënjohje inkurajuese për paraqitje korrekte në skenë i ndahet festim Mazrekut nga Zëri i Llapushës. Këtë shmim e ftojmë zonjën Labinota Dona, përfaqësuese e KEB Bankës të ndaj. Festimi është një emër që premtoj në skenë dhe realizoj me mjaft përkushtim vlerat të këngës e cila u pëlqyer zakonisht shumë. Urime edhe një herë.